Anëtarët e parlamentit të Partisë Socialiste nuk janë gati të pranojnë se grabitja e fundit në Rinas ka cënuar sigurinë kombëtare. Po siguria kombëtare di në Rinas? Janë momente të cilat në fakt e vendosin në diskutim sigurinë kombëtare dhe krijojnë premisa të qarta për cënimin e saj. Për sa i përket asaj cënimit sigurisë kombëtare, kjo vlen për të çmuar, për të pa. Si gjare në shqetësop, jo se u cënua siguria kombëtare. Siguria kombëtare është një fjalë e madhe. Me gjithë këtë të gjithë pranojnë se ishte një ngjarje tepër e rëndë. Unë besoj që ngjarja e dieshme ka qenë një ngjarje shumë e rëndë, që duhet marrë shumë seriozisht, sepse aeroporti, cilido qoftë ai ndërkombëtar apo kombëtar vetëm, është i një rëndësie të veçantë, është një objekt i rëndësisë veçantë. Nuk është një ngjarje e lehtë, edhe një ngjarje vogël. Realisht, unë nuk e çmoj mirë atë masat që janë marrë mas disa rasteve që kanë ndodhur në Rinas edhe në rrugë të Rinasit. Kjo lënë për dyshu, duhet të thonë ma në thëllësi problemet e lvizës parëve. Nuk ashtë të thjeshtë kjo. Për deri sa ka një kalauz që tregon që lvizin ajo shumë e malë e paresh. Ndërhyrjen kryetarja e Komisionit të Sigurisë Kombëtare e sheh te kontrata koncesionare. Gjatë momentit që ndodh për shembull skanimi i automjeteve, nuk ka prezencë absolutisht nga shteti sepse marrëveshjet koncesionare e ndalojnë. Shpresoj që shumë shpejt ne të mund të artikulojmë ndryshime marrëveshjet koncesionare, edhe pse ju e dini që nuk janë marrëveshjet më të thjeshta. Ne jemi përballur edhe me penalitete. Për të pa kontrata me koncesionaren që policia e shtetit të ketë mundësi të provojë më shumë në këtë situatë. Sa kontrollojnë çantat me kujdes se na heqin edhe rrypat nga brezi. Më mirë të kenë parasysh të bëjnë sigurimin e territorit ku operojnë në Rinas. Policia përgëzohet prej socialistëve, por kërkohet më shumë eficiencë. Policia e shtetit veproj me kurajë dhe me gëzim dhe ndëryri në një kohë të shpejtë. Ne kemi folur shpeshherë që krimi sofistikohet, është rasti për të provuar që policia e shtetit nuk duhet të jetë thjesht në të njëjtin nivel me atë që bën krimi, por duhet të jetë edhe një nivel më përpara. Unë mendoj që policia e shtetit ka për të operuar edhe i ka gjurmët edhe i ka provat e mundshme për të shku të autart. Policia është në punë, është era e parë që policia pati një përplasje me arme me grabicit, kështu që unë vlerësoj punën e policisë. Sigurisht që ka një gjë serioze që duhet parthellë edhe për të mos u lejuar më të tilla fenomene.